Shqipja nuk është shkruar, domethënë, dakord e filloi Buzuku në shekullin e 16, u shkruajt nga pak, nga jo bejtë gjindja, jo priftërinjtë, jo kështu. Po në nivel popullor, shkolla në fund të shekullit 19 filloi. Deri atëherë nuk shkruhej shqipja, ekzistonte në nivel oral. Ne që jemi produkte të kulturës së shkruar, kemi shumë të vështirë ta kuptojmë si funksionon oraliteti. Për shembull, boll të marrësh kanonin e Lek Dugagjinit, ta shikosh, ai Shtjefan Gjeçovi që e mblodhi dhe e sistemoi dhe e komentoi, ai e transformoi në një formë që të ishte e lexueshme për njeriu që është formuar nëpërmjet shkrimit. Por po ta shikosh kanuni është i gjithë i artikuluar në proverba. Proverbat i ka aty në libër. Proverbat janë karakteristika e oralitetit. Domethënë proverba nuk dihet kur s'tan kush e ka thënë si që është kështu. Dhe proverbat mbahen mend sepse si shkruan në njëri. Dhe duhet ishin të tilla, jo vetëm që të zbatoheshin në situata kur ishte nevoja, për shembull, kur vra dikush ose kur një kalu fut në një pronë ose kështu, të ishte gati proverba, por të ishin edhe të tilla që të ishin në harmoni me njëra tjetrën, sepse ti nuk mund të kesh një proverb të tjetër kundërshtim me një proverb tjetër më tutje. Pra oraliteti e krijon gati si me magji këtë lloj sistemi kështu që funksionon. Dhe ne këtë sistem e kemi akoma në shqip të oralitetit, sepse vetëm 150 vjet kanë kaluar, kështu që ne akoma sot funksionojmë. Edhe gjuha vetë funksionon me disa mekanizma të oralitetit që gjuhët e tjera nuk i kanë. E kjo e bën unike gjuhën në çmë mënyrë, sepse jep një fuqi shprehëse shqipes që gjuhët të tjera po të marrësh frëngjishtën është e vdekur komplet, sepse ka një shekull, 1000 vjeçar që shkruhet.